73, jo mos domam 73. Drejt për drejt, fakta ansore. Drejt për drejt e për drejt. 78. Jo, ne 74 dhe në 78. Pastaj po bëri këtu një tërmet madh, shkojmë në 80. Po mirë, po. Ilirmeta do jap dorëheqjen pastaj. Zoti kryeministë, po Ilirmeta do jap dorëheqjen po. Çu ka thën? Çu ka thën? Po pra se kam thënë. Po sa gjëra ka thën? Shiko, ai është me hën. Ai ka kur kthehet hën ambar, ka bërë dhe gjëra të mira. Ne kemi bërë dhe punë bashkë. U kthehet hën ambar këtë herë hëna është kthyer mbrapsht, po kthehet më mbar, e u zgjat shumë e harroi hëna të kthehet. Ka marr punë. Dhe marr. Si do i marr? Dhe marr. Ne jam tim mbaj të vëre tornizë atje edhe dorës të. Tiranë. 19. Do po kam më voglë nuk. Ore, tash un po të them, po ta lë këtu parashikimin tim. Elbasan. 8. Korç. 6. Berat. 5. Fier. 10. Vlor. 5. 9. Gjirokastër. A ti pse ul gjëra? Prit. Gjirokastër. 5. 3. Tani. Jemi rregull 4. Do e pa. Ja po mbledh. Mbledhjen 79. O zoti mall, u bë si luli tërë, e, o. Po vjen të ndrojmë. 79. 79. Tani. Unë ju thash maksimum. Ja, 74 deri në 78. Po. Po dhe shëmtoj atje. Tashi. Këta, zotri, që ta dishti, këtu kanë mundësi, pse të 74 dhe i në 78, se këtu kanë mundësi të bëjnë një gol edhe. Dakor? Ndërkohë që në gjithë zonën poshtë, s'bëjnë të gola. Penalti t'i gjuhem ne. Dakor? Ndo një penalti mund bëjnë në shtyllë, rezultati i final është 74 deri në 78. Ktu. Në rregull, mos. Partia socialiste. Socialiste. Jo, ta keni këtu se do rrit do jetë konvent da Kuçit. Konvent da Kuçit. Ku vendi Kuç? Specia në Kuç. Do vit prapë. Do vit prapë se do ne ndrojmë rrugën. Vota. Filar do firmosh atë. Votat tek numri 12. Që ta mbajmë mend 12, se 12 është 3 mandate, herë 4 bën 12. Ashtu. Në rregull, kjo është ashtu, merrni. Priteni, bajeni këtu edhe ma këndoni mua kur po do një gabim. Futi dhe një firme, një firma t'i vëgur. A? Do gullë t'ja vëgur, futi një firme. Po, Edi Rama, kuç. Edi Rama, firma, edhe noteri e të mërë një gulli. Si juri, fix. Noteri, ga pësat i pëqin, ja e noteri dhe kemë. Ja pëjë e mërë. Pa. Gjithë firme. Damian firmose, këtu. Pa tjetër, kjo është kuvend i Kuçit. Mos e firmose nëpër lule që mos të thuash se ka firmose. Kuç. Sa sot? 10. 10. A? 10. Po, si mund të jetë tjetër? 10. I katërti 2021. Në rregull. Edhe këtu memorandumi Kuvendi Kuçit. Memorandumi i kuvendit zakonor Kuçit. I kuvendit zakonor se ka qenë kryeqendra e kurvelësh Kuçit. Kuvendi Kuçit. Sa dhe më i madh zakonor Kuç. Në rregull? Në rregull. Ti je dakord? Ti je më ndonjë më. Po si? Ah, është. Kjo është. Rrofshim. Hajde, gjuar. Sukses. Hajde. Inshallah kështu kjo. Fjetra që se ka bën këtu. Jo inshallah. Tani
ju jeni mbledhur këtu, po ne jemi kundër këtyre grumbullimeve, kështu që mos u afroni fare, unë nuk ju afrohem. Nuk ju shpërndajmë dot me polici juve se na hapni në një luftë tjetër. Tani do t'ju lexoj se ishim me këta përfaqësinë atje. Edhe do t'ju lexoj memorandumin e kuvendit zakonor të Kuqit, me që u diskutua puna e votave. Damjani është noteri. Noteri i memorandumit. Atëre. Sipas këtij memorandumi, parashikimi për 25 prillin është ky. Kukës 1, Dibër 3, Shkodër 4, Lezhë 3, Durrës 8, Tiranë 19, Elbasan 8, Korçë 6, Berat 5, Fier 10, Vlorë 9, Gjirokastër 3, 79 deputet. Dhe aneks, Partia Socialiste në 25 prill fiton nga 74 deri në 78. Votoni numrin 12, firmosur Edi Rama, notarizuar nga noteri tërmeteve Damian Gjiknuri dhe i dorëzohet tani përfaqësuesit tuaj. Jo ty jo, ai. I këshillit. Ti je kryetari. Ha. Po, tash ishin ti, po pse të moja kryetari apo? Ma kollaro, ma kollaro. Ta i këshillit. Ti je këshillit. Të tër kryetar këtu. Fermani urdhë depozitohet në lokalin qendror atje dhe kur të vim të inaugurojmë sheshin e Kuqit këtu, do ta lexojm prap. Dakor, faleminderit shumë. Mirupafshim. Një 100 herë më i fortë se Gjinua ky. Bëjmë dorë popullit. Ashtu. Ja. Ky është Gjinua i vërtet.